Pse se pranon që lose vlla, ne e pranojmë. Kam lozur o, para 4 vjetësh them s'los më. Gënjen, tha mira i shoku, gënjen. Gënje ju, po më vrap zoti ma të se. Kur ka qenë hera e fundit që ke lozur, trego të vërtetën. Para 3 vjetësh, 4 vjetësh, kur te Tajvani. Ke Po vetëm një herë ke lozur? Jo. Ore vlla, te ajo foto është te Po ti Tajvani. kishe loz. Ajo është te Tajvani, e, Po ka te edhe të tjera që nuk janë te Tajvani. Po ti të kishe loz Va, kena i s'kam kajo. asnjë tjetër unë pastaj. Kena i kajo. A të pëlqet o Klev kur luish e kalë të tre? Qa adrenalini ishte? A ti ishte, a ti ishte Ma adrenalin? beti, e di si u futa unë atje. Ha? Kur u futa, isha 50.000 lekë, Gjondi kisha 50.000 lekë. Ne do bëja atë këngën Mondi dhe Monda. Si kisha unë gjitha lekët, e ke ora se. Ti Desni bëj lekët ai, pizza. desni lekët ai i studios. Aha. E kupton? Thash unë si t'ja jap, futem këtu mos e i bëj. I bëra më dha jackpotin, ku çam dha, mund du sikur kapja 5 milion lekë, 500.000 lekë apa ika. Bëra dhe këngën, bëra këngën. Kape Ka pari jackpot ja kisha 500.000 dhënë lekë. ka pari unë, po duhet t'i jepja gjitha lekët pastaj, kupton? Të gjithë ju që si keni lekët për ndonjë plan biznesi ose për ndonjë gjë dhe doni t'i plotësoni, ja ku e keni një shembull, ka shkuar zotëria Ka në shembull, unë po kazino them për veten time, dhe s'po jap shembull, ka po them. fituar lekët e ka shkuar edhe ka plotësuar. Me qa beti lushe, me qa projektin. beti, me qa beti. Si me qa bete? Me qa beti ishe ti gjuj? Me 2000 dhash i qiva motrën. Me ty. Ja, kari. Gënjen. Po ka 4 vjetë. Po gënjen ose ti ne na the loze me 5000. Gënjen thotë. Po ti ne na, ore, e kam video unë atë kur los aty, o budalla. Nuk e kam me foto, e kam video. Në ke video ti edhe çfarë, zona zëri Ah, gjuhën nëse ke me dhe video ti. duket beti që është 5000. Para 4 Po vjetë pse lekët gënjen tua e loza los me unë vlla. 5000? jo? Loza që me lekët tua. Profesor. O profesor. Ure mi dhe ti lekët që loza apo jo? Da? E ke pas jeri kështu. Nuk ka jackpot. Gënjen nuk ka jackpot me 2000 lek, 5000 lek, me 2000 lek është Ky është profesionist i kompjuterave, ro. Profesionist Bixhoz G, është e 200.000 euro minus tjetri. Ka prova, ro. Gënjen. Po, Ky ka luajt ore, fort ka prova kompjuter. që është e 200.000 euro minus, ore, nuk i ka likuiduar akoma. Alexi s'merr vesh nga kompjuter. po. Jo fare, ro shtëpi fare. Alexi s'los kompjuter. Gjo tani, me për 500.000 duhet jesh me bet, nuk e di vëlla, me bet tjetër, se me bet 2 nuk shkon 500. Ore Po, vlla, fix, kam lozë një para milion. 4 vjetës. Tani ti pse do ti që të them unë ty tani kam lozë tani unë. Ore që ke lozur ne e di mo, budalla. Po pse se Po, pranon? profesor, Ore, bet para 4 vjetësh 50. kam lozur. Bet 50 ka qenë ky i ka dhënë. Ore Glevis, që los Bixhoz vëlla, shikojnë njerëzit se nuk janë qorra, mos ja fut gota. ne. Kush, ma gjej njërin që më ka parë mua që kam lozur mbi Xhos tani. Para 4 vjetësh po them, o lozat e Tajvan, ja foton që ke aty. Vetëm një herë ke lozur para 4 vjetësh? O Ore, Alex, s'kam më do Ma, më thua një njeri që los Bixhoz vetëm një herë në jetën e tij. Po unë s'jam Bixhoz G i thekur o vlla. A, je kështu Bixhoz G ti. i thekur, Bixhoz G i thekur ja ku e ke Aleksin o. Po lëre Po po Alex, ishin Alexi. përqind se Ky është po, ro. Bixhoz G i thekur. Ana në motrë e kartar, ro. Një herë loza Si ja qe rrugën që ku. që janë motrën sikur mi dha t'ju lekët atë çipe. Jo, Ore, s'kam vlla. bërë gjë. Unë jam të Po, dash e- me bë antar me pjesën me grupin tim. A do e futi djali Bixhozhive. Si djali Aleksit jo vlla. Ore Alex Bixhoz Gjiu. Po, Gjy se Bixhozi e kartar ro të motrës E. ka pas pjellane në Shqipëri me multur. Ashtu. O Alex Bixhoz Gjiu, a ka mundësi të paktën vendin e dytë t'ja japim Klevisit? Po s'ka shans fusim vllai, te veni grupi? tim do të më pagu miliona për mu marr. Ere, Klevis. Ja ere, po i them, o Alex Bixhoz Gjiu. Tani ti Po, Klevis, e pranoj, qa po ke pse- që prekesh? Po jo, A je çka Tani ke do mua, ti të vlla, ka ka kozaku, vjetër. shi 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 shi. Dale, dale. Ti çam bën, E o, mori pro, vesh pro, ti pro, Shqipëria jetu ku më hap loza ose probleme. më bën video. e kupton? Jetu më hap probleme profesor. Te qa po ndodh? Me rëp shtëpi jetu më hap probleme, thot venin e dytë e kam unë, thot kozaku, o plak. I takon edhe ati. Edhe ati i takon, se edhe ai ka lënë lesht. Por zotën atu më të mrëm telefonën. O zio, pse s'punon ai? Pse s'punon? Deri ato Po, muhabete i thoj, o shok. Ore, le këto muhabet o plak. A e veni dytë ti mbixhoz në TikTok. Pse s'punon ai? Pse Po ti pse Ore, s'punon? deri këto muhabete thoj, shok. s'punon? Pse? Pse s'punon ti? Punon. Pse Pse? s'punon ai? Ore ti pse s'punon? Ore ti thoj, re, leri këto. re. Invalid. Je invalid? A je bixhozi? Po, A je Sa vend leke- dytë pas meje? mas ke humbi. O, sa lek je minus na bixhozi? Sa le ke nga minus nga Sa lek je bixhozi? minus na bixhozi tani? Kemi sela, pse Lere Le, Klevisin ere. e re. Klevis, e shikon që i thash edhe Aleksit Bixhozxhi edhe Kozakut? Tani ti je Bixhozxhiu numër 3, me mik, se ka dhe të Ja, tjera. ja, ja, me mik as pa mik, nuk mundet I nuk takon? mundet Unë kam të lozë. Jo, moj, se kam Në top lozë, 10 e para poshtë. Ore, të flasë. Top 10 e Ja, poshtë, s'ke e top poshtë 10 jeqes. që, as ke Pa top të 10 flasë, që. se ja kam thënë me tri lartë. Jo, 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 nuk bëjnë Cërop, gjasë, jo. s'kuptoni. 2 në 10, e? Mm, Jo, s'futet në 10. Po ka lënë burr 2 milion euro, po çfarë lere me? Pas ka lanë 2 milion euro. Duhet me na tregu sekretin nëse e lu me Me pasion. fatura. Po e lujti me pasion, edhe me adrenalin po, e fusin top 10 me mik. Mirë, Po, ba. le të vinë nesër në darkë, mbas orës 12 te grupi, do ta karikoj unë e do ta lëm të lozi si do lozi. Do lozi ollin, do lozi me kujdes apo si do lozi. T'japim ju llogari, Një pikë ti unë thonë hap me 5 lot, 5 Ku ku t'japim llogari? ose? ty, Jo, s'ka shanse. me lekët e mia? Jo, lozë ti vetë me lekët e tua, pse do më fusësh? Jo, re vlla, unë dua të shikoj si loz ti. e. Po jo, shok, qa Po jeni? këta, si është Po, ajo ma, vllai, ma, si është ma, ajo ma. Moskover? Se tredi s'është bixhoz, e çojmë ke kompjuter të vlla, se nuk i pëlqen se E, ajo Moskov ishte e bukur ajo, ajo është kështu. Loza Po, një këta, me këta, Me këta, lekët e tua, pse ke me mua ti, o vlla? Ore ti, do të bësh bixhoz gji apo jo? Jo, s'po kërkon njëri të bëhet bixhoz. Po ti ke 2 orë po llafos me Aleksi për punë bixhozi. Po thot ky, hajde, hajde, po unë them s'loz për veten time. Mund të vi kot për Po shef, pse, të ri po kot. mirë. Një Po se, s'loz një sekond, kot. pse gë- pse gë- pse gënjen ti që s'los bixhoz? Po ma fakto mua ti. Po profe, po pse? Ore, ti jo ti vet, s'ka nevojë ta faktoj unë ty. ore. Ta mund ta gjej veten. Ne Po ma gjithë lozim fakto, bixhoz. vlla. Ore, ne lozim gjithë bixhoz. Ti pse gënjen? Ja për trending, Se është do për të Unë kam hiqesh lozë para 4 vjetësh, ja ku e ke atë Moskov, kokën, atë besoj kokën është që e Tajvanit tani. çfarë? vetëm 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 një herë ke hyrë ti në bixhoz? Po vlla kam lozur para 4 vjetësh po them. Gjon ti apo Vetëm s'gjon një ti? herë të vetme. E morën vesh gjithu para 4 vjetësh kur kur loza unë. Vetëm një herë të E bën lozur. me video fshyras. Për Ore- çfarë ma bën atë? Për të më ulur se kisha 50.000 veta në live. Edhe Ore, hypi vetëm truri. një herë ke Mos po bënin atë do më bëni një gjë tjetër, është e sigurt. Ore, një sekondë se më që e trurin. Ore, ja ka lozu ky loste bixhoz online edhe i kishte 50.000 veta. Qa lidhje ka? Ky loste bixhoz me live hapur. Dy shtresh ose ky ollin. E po mua ma bën se e gjeti, pse ma bën mua? Edhe kërkon dik edhe edhe luan bixhoz, e kupton ti? Ore, edhe ky thoshte Po gjithë janë ato kërku gifte ku. Ore, edhe ky thoshte me një lojë me 50 milion pik, 250 mijë dollare prap loste Po, 100 euro. pse jo? Ore, ky ka marrë lek më shumë, ky ka lozur më shumë. Po ky e Po a pranon. thua se të t'jau lan ju, a budallin ja. A, bra, are Klevis. Ju s'dini mi shpenzu, o plak, unë di. Të drejtë ke. Po se, po Drejtë rob ke. të shtëpisë Po po. pak në ti ishi jo, Ju një vini me makina të lodhë dhe ju lëviz me Ferrari. Po do, është. Po që e Adrenalin. thua plak, po ka shpenzime Lambo, Ferrari, kam 10 makina në parkinger, duhet me ik me llollë makine mu prezantun në bixhoz, jo ma mos i morra cak, se i shit roptër. Ka të drejtë me pa, ti nuk vihet për të lozur, do vesh Po me qa thua, Ferrari, valla, do se kapin status. ato, po kur shkojnë aty marrin Chelsea direkt, njerëz e bëjnë në Dubai, kurse unë e bëjmë në Shqipëri. Sa që aty ma marrin, ma parkojnë makinën, ma qesin ke dera, Do e kur hyjnë aty ftojnë në zero, kena i gjo, ru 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 i qik, ru ru se mos je pis. E nëse se bëjnë, shtan brav zoti. E thonë normal Në që e normal se thonë. duhet me më gjyt Luana mua, atë levis. Kam shpenzime të drejt. dhaja unë. U i bi gurit 15.000 euro tek gurët, tek numër, banja, qi motrën. Ti Klevis sa e ke lozur Qa betin më numri- të lartë. Qa numri ka fiksim Klevisi? Asnjë numër s'ka mund ti. o, Nuk s'ka e gjë. ky lu kështu, ky lu kompjutra. Jo, ora Alex, pse më sulmon mua Alex? Çka ke me? Më fal, o, o, atë thon profesorit, kërkoj ndjesë, o profesor, rob E shtëpie. ke qef do tema ti vlla. Luan ti je ti ku marr gjithë thekur je me lekët e tua, ç'pun ke me mua ti? Më fal. Po jo vlla. Ora me që pash, filloi të qit ky ky Ku ky ma profesori. gjithë thekur, kisha gju, po ku ma gjithë thekur, s'kisha gju në jesh. O Klevis, atë të themi pyetje. Unë s'jam ku marr gjithë thekur, vata loza një herë, ashtu i kisha. Dakor. Ky s'është i thekur, ky është i Gjithë zgjerë. tjerë Ore që një kanë lozur. sekond, o Klevis, pse ne të Çfarë gjithë e problemi ka të pranojmë? bëhet kaq e madhe këtu se s'po e marr vesh. Ore Klevis, pse ne e pranojmë të gjithë që lozim bixhoz? Dhe ti je i vetmi që e kapur duke lozur bixhoz dhe nuk e pranon. S'ka na i gjo me Klevis të bixhoz. Unë s'kam shina njëri në byth valla, loza një si dy pjesë. Rob fix, bixhoz. Ore dakor. Po pse s'pranon që loz bixhoz? Ore kam lozur një herë para 4 vjetësh, kupton ti apo E, s'kupton, o shok. Ky të kishte kishte kapur shina njëri dhe kishte pranu bixhoz të pranu. Vetëm Para një 4 herë vjetësh kam lozur një herë atë foton që ke aty është Një e sek- Tajvanit. Tani Vetëm çfarë një ke- problemi ka? Ditë për ditë muhabet do bësh ti valla. Ore një sekondë, vetëm një ke lozur. Thekur, e thekur, ta Ore po bëj muhabet ose na u gjet truni. Jo, po të fol realitetin, profesor, preti sekond. Ol, Se preti kisha sekond. gju në jera të shpreh. Jo, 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 preti sekond, më rëp shpije. Me fol drejtën, po shembull profja në klub, në klubi qos. Futni në një hotel për me bë eksperiencë. Maksimum një 10 minuta ka më shku. Orgazm. Si quhet. Futni në rulet, 24 orë të rini të lujt, Harron sa ora, sa ka vajt ora. Aty. As hakar, a ka dek, a gjallë, kush? Fare! Fare, vet! Ju që shani? U shif sharët më mbrim pjedhet. Se më të fol realitetin. Bigjëzi me dokumenta, me firë, me këtë e keni shtë. Që ku e keni? Mrapa nëse që jeni ju, nuk më rrot leshi. Do një bigjëzi. Që ku e keni? Bixhozgji me vite, me bixhozgji me shumë vite. 20 vjet në treg e mos me ma ul kush hunën. E na unë 20 vjet bixhozgji. Po për kohë trove dhe pidh nane me ma ul hunën s'ka kush. Rob dale kush, dale bra, dil një thuni kush ka lyt me mu. E ju kam thonë në herë pas. Por po. Zarin ka ato, edhe ato, ke edhe letrat e bixhozit, ë? Letra bigjozi, rulet, zar, lekt që kam hum kohën edhe burgun të një kleku në Rashmburg. Po janë lidhur ato normal. Harxhova mos bigjozi, rruë shejth sot si pjesane. Ane, a di si jam, që 20 vjetër, nuk është një vit, shkoni shifni se keni me me keni video na për YouTube, Rafmeti pas që shmat, shpat kasapit, se po thoni vesh në TikTok e kështu, që jetë kam bon tan jetën, si bigjozi, si janë, shif një vetë në në motrë. Po, të nuk di gjë unë, se që do me thonë bigjoz, luni keshtë, nuk e di, rë, Po pse iku klevisi, klevisi këto duhet të shikonte tani të mësonte shejtani. Në anë e motër çdo sene më kanë me tan jetën time. Nëse nëse s'besoni, që se va kallzoj unë në video në 2013. Prit, në YouTube. Suni bëjmë video. Prit. Në 2013.